Ku je be, shac? Bash u bo mirë që të pash. Se di mirë a keq, po kohëve të fundit më ke bo si shybeli. Jo, be shac, po s'ja ka lënë. Shako, E, më shac, na bëre gajle në shpisa Demit, a pak më jetë e pash rrugës me një qikë. Pa, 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 pa. Me një qikë. Me një qikë? Po valla, edhe së do kështu nëse pa jyri, po ma abetet gata patën. He, mër Gëzim, thash une, diçka kret mu ki lodh, të ka të qu djathi. O, valla, e, unë e budall çka të kallëzoj. Jo, po du me marrë vesh krejt. E jo ti muhabeti e gate, gjone, s'pe di çka e të thonë. Po sa i po du. E çka po më duhet më ajo? Në veç u çudita kur i pash, se na jemi të murnu mi rrëzu, ata u veç po zgjenohen. E pa nuk duhet milion. Po çka nuk duhet me lon? Qashtu, nuk duhet milion edhe pik. Qashtu o Gëzim, asaj qikës duhet mi kallëzu, me kono kam shtjell punë. Jo, shaqa, jo, nuk bë me prish punë Rustës. Jo veç Rustës, po kërkujna që do mu martu. Unë nuk jam të ja prish, po duhet mi ja qel sytë qikës. E qysh ja qel sytë? Hape llafin nëpër katun, që kush shkon nuse të Ademi, jeta kam i ju nxi, që të bëne. Shaqir! Çka the? Ha, Shaqir, çka the? O, bac. Çka? Ec ti. Ec ka ki me shku ti, ane, ane, ka ec! Ha, shoq, çka janë këto fjalë? Fjalë jo, po të vërteta. Qëra, mos rrej po të tham, se ti veç sherr je tu shti gjithkun. Ka dole, Daut, ka dole, ka dole. Merr frymë thellë, mos u nxesh, çka po nxesh? Ti shumë mirë e dish, që çdo nuse në shpi t'Ademit nuk bëhet rahat, e mo qika jote. O, mos ma përmend qikën po të tham. Pse Daut, ja, gojën po do me manola? Daut, op, Cilë se shtret ki me pagu. Daut, nalu! Oh, bre. Uf. Nalu, Daut! Hec shpi! T'plaqin sytë, t'plaqin shka bone kështu. E u bo tash. S'mujta me duru. S'mujte me duru. Me ato nerva tua. Po s'po du mu kthy prap. Allah hila që këtë jepe një dy, tri copa. Ku, që ky për një me emer. Po hec o Daut, hec për shpi. Se ky s'di më nal ky. Hec po të thëm. Ani, Daut, ani. Uf. A je mirë? Oh. Mirë me bosin, mirë. A e po me bosin. Këtu si mos t'ju pëlqen fjala. Këta të ngrojnë, të rejnë, të mysin, krejt. A po don mu çu? A me të nimu? Jo, bosin, mos ki gajle ti për mu. Po ti koke qike e re. E ruju ku po shkesh nuse, se janë do familje që shtu të presin me shkelma, e thëjnë tani, pe rujmë nerin e shpisë.